Do keni parasysh që stërvitjet ushtarake nuk janë stërvitje të bëra sot për nesër, pra asnjë stërvitje ushtarake nuk bëhet sot për nesër, është e pamundur. Pra janë stërvitje të planifikuara që më parë, minimale janë stërvitje të planifikuara. Minimalja për të organizuar një stërvitje të tillë ushtarake është 6 muaj duhet përgatitje dhe është planifikime ushtarake 1 vjetore ose 2 vjetore përpara. Pra janë planifikime të bëra dhe kjo është pjesë e kësaj. Pra nuk ka asnjë gjë, është përcaktuar që do të bëhet, duhet vetëm ka një gjë që në këto stërvitje ushtarake tashmë këtej mbrapa në çdo edhe në këtë stërvitje ushtarake patjetër kanë marrë pjesë edhe forca ruse. Sepse marrëveshja që kanë shkruar me datë 17 e përcaktonte pra në çdo lloj stërvitje ushtarake që Irani do të bëjë në det, në tokë, në ajër, dhe njëta gjë që do të bëjë Rusia do të marrë pjesë Su-30, po. Dhe do të marrë pjesë edhe Rusia. Pra njëta gjë do ndodhë të dyja. Pra vetëm këtu është ndryshimi i kësaj. Pra stërvitja ka qenë e programuar, por tashmë kësaj stërvitje janë shtuar edhe rusët nga pas për arsye për të treguar që marrëveshja që bëm hyn në fuqi më njëherë. Po ka lidhje me këtë. Olsi, si e lexon politikisht këtë gjë? Është ndonjë mesazh që po i bëhet, sepse të paktën këto ditë sapo ka ardhur Trumpi, po diskutohet që do bëjmë një deal me Iranin, po nuk bëm, atëherë nuk kemi çfarë t'i bëjmë Izraelit, sepse Izraeli po planifikon një goditje të impianteve bërthamore, të paktën sipas Jerusalem Postit, ka zëra, jo se ka burime. Tani, Irani nuk e ka problem Izraelin. Ne pam në atë operacionin premtimi i dytë, kur Irani goditi Tel Avivin edhe bazat ushtarake izraelite. Irani nuk e ka problem Izraelin. Irani ka vetëm 2 frikëra. Frika e parë është në qoftë se ajo që ndodhi Bashar al-Assadit i ndodh edhe Iranit, ku Irani të sulmohet nga ushtrit të Al-Qaidës, ISIS-it nëpërmjet Sirisë dhe Irakut. E dyta është që për personat që ndoqën kur ishte në datën 9 janar, Mariam Rajavi me mujahidinët e Manzës kishte thritur edhe Mike Pompeo në Paris, dhe këta ishat që ajo thret, ish kryeministri Kanadas e tjerë, ish zëdhënësi ai drejtuesi i parlamentit, gjitha çifutët zionist perëndimor. Mariam Rajavi u mundua që ta shesi Mekun si një alternativë e Jabhat al-Nusrës në Siri. Dhe për personat që ndoqën, unë ndoqa gjithë fjalimin e Mariam Rajavit, Rajavi, domethënë, i kërkoi diplomatëve perëndimor, ndër të tjera ishte edhe në këtë takim, nëse s'jam gabim, ishte edhe përfaqësuesi i Trumpit për Ukrainën. Dhe në këtë takim që u bë në Paris, Rajavi i kërkoi mbështetje amerikanëve që ashtu kur në Damask u përdor Abu Muhammad al-Jolani, edhe Rajavi të përdorej për të rrëzuar qeverinë e Iran. Dhe çfarë është interesante është që prej vitit 2022, kur Spaku, nëse s'jam gabim në korrik, mosyu në kampin e Manzës, i mori ato kompjuterat që bënin sulme kibernetike mujahidinët, dhe Edi Rama që u trëmbe dhe nga sulmet kibernetike shkoi në NATO, shkoi në Bashkimin Evropian, shkoi te amerikanët dhe gjithë tani Kirdu, me krye ambasadoren amerikane që ishte, si ka patemrin kjo kukumia që ka e fundit, Kimi, Yuri Kimi, dhe do më thënë, kur Rama e pa që amerikanët e lanë me gisht në gojë, i ka kërkuar që nga 2022-shit Mekut që mos të ndërmarri asnjë aksion kundër Iranit, që me sa unë kuptoj në 2022-shin iranianët e kanë kërcënuar Ramën që do ta sulmonin me dron. Në atë kohë. Kampin e Mekut. Po trimte alternativa, Meku si alternativë në Iran, Olsi, që të mos... Po jo, se ka të bëjë me stërvitjen ushtarake, sepse Irani çfarë friksohet tani? I friksohet një sulmi toksor dhe aleancë ndërmjet Al-Qaidës, i ka frikë edhe në mos bëhet edhe një sulm me këta terroristët që janë në pushtet tani në Damas, ka frikë Iraku se mos ata krijojnë celulat e tyre dhe nisin atë ISIS 2.0 dhe ky përdoret për sulmuar Iranin. Pra këto stërvitje ushtarake biles iranianët kur filluan këtë stërvitje ushtarake mbaj mend që
morën edhe parashutistë dhe trupat të tyre dhe i çuan diku nga Ahvazi që i hidhnin me helikopter. Gjithë ideja ishte që të bëheshin trajnime për një përshkallëzim të papritur dhe sulm në kufijtë e Iranit me Irakun dhe që ushtria iraniane të mundte që të zhvendosej me njerë për të përballur me një sulm toksor. Pra, iranianët i friksohen një sulmi të mundshëm të Al-Qaidës dhe një sulmi të mujahidinëve, sepse nuk e nuk e mbarova Mariam Rajavi në fjalimin e Parisit, që nga 2022 për herë të parë ishte vënë kamerat edhe në kampin e Manzës, ku ishin rreshtuar mujahidinët e Manzës, dhe Rajavi tha që ne jemi gati për luftë dhe deklaroi që ekipet tona të rezistencës për ditë sulmojnë objektiva ushtarake. Pra, që nga 2022, kur Rama jam mblodhi Meriemes, me mbështetjen e administratës Biden, sepse amerikanët i thanë ti more mbaj me shnet bëtë qatë dush, ne nuk kemi thënë gjë që ti lësh këta të lirë. Pra, që nga 2022, tani në 2025, Rajavi shpërtheu prapë dhe pranoi publikisht që ne kemi, domethënë, terroristë që bëjnë sulme brenda Iranit. Dhe, domethënë, Irani i friksohet një sulmi me mujahidinët dhe me këta xhihadistët e ISIS-it dhe manovrat ushtarake që janë bërë në det është edhe një kundërpërgjigje ndaj amerikanëve që në rast se ju do të na sulmoni ne, ajo që u bëjnë Houthit janë asgjë, ne do ta djegim gjithë gjirin persik. Dhe një gjë tjetër që duhet përmendur që nuk është gjë e mirë për Iranin, në marrëveshjen e fundit strategjike që Rusia nënshkroi me Iranin, ndërsa marrëveshja është për bashkëpunim të integruar ekonomik, rusët me gjithë kërkesën iraniane nuk pranuan që të nënshkruajnë një marrëveshje ushtarake për mbrojtje të ndërsjellët në kolufte. Pra, ndryshe nga marrëveshja që ka nënshkruar Rusia me Korenë e Veriut, ku të dy shtetet janë zotohen që në kohë lufte do të ndërhyjnë për të ndihmuar njëri tjetrin, arsye që kemi edhe ushtar koreano-verior në Ukrainë, Putini nuk e bëri këtë gjë të tillë edhe pse iranianët e kërkonin, dhe kjo është një drawback, si quhet në anglisht, apo një disavantazh. Dështimi i madh i politikës iraniane. Unë nuk e di pse ka bërë Putini këtë gjë. Ndoshta Putini ka ndonjë marrëveshje sekrete me amerikanët, vetëm në këtë marrëveshje ishte që pika e vetme ushtarake që ishte kësaj marrëveshje ishte që në rast sulmi kundër secilit vend, ne zotohemi që nuk do të mbështesim palën agresore me armatime dhe me logjistikë. Vetëm kjo ishte pikë e marrëveshjes. Dritani ka një koment s'është e tillë. Pra unë nuk jam dakord me këtë që thotë Olsi, por e para ta nis nga fundi, pra ushtar koreano-verior nuk ka në Ukrainë. As edhe një. As ka pasur dhe as ka. Është thjesht propagandë Ukrainas edhe propagandë e Shtetit Bashkuar të Amerikës për të justifikuar dhënien e armëve me rrezet gjatë veprimi. Deri më sashti nuk ka pasur asnjë fakt që ekzistojnë ushtarët koreano-verior në Ukrainë. Para e dyta, në marrëveshjen që ka bërë me Iranin, po ka disa marrëveshje ushtarake. Dhe një nga marrëveshjet ushtarake, nuk është marrëveshja ushtarake, është edhe ngritja e fuqisë konvencionale ushtarake të Iranit. Ka një pikë tjetër që thotë shkëmbimi i teknologjisë ushtarake, totalisht. Pra, ka këtë, normal që nuk ka të mbrojtje reciproke, Dritan. Sepse mbrojtja reciproke e këtyre dy shteteve nuk mundohet sepse nuk kanë kufi bashkë. Është e vështirë për të bërë një mbrojtje reciproke ndërmjet këtyre dy shteteve. Sepse duhet kalosh në shumë shtete. Pra, është shumë larg Iran, është larg nga Rusia, e ka të vështirë për të sjellë dhe për të kaluar materiale dhe për të luftuar në Iran. E dyta, detin Kaspik, që janë... Po, mirë, po detin Kaspik nuk është i gjithë në kontrollin e Rusisë. Po mirë, po Rusia me dashë qonë armatime. Po qonë edhe qonë, aktualisht sot po qonë armatim pa fund. Detin Kaspik ka përdorë, armatimesh duke dhënë pa fund. Kapacitetet konvencionale ja ka ngritur dhe vazhdon t'ja ngrihet. Dhe është pjesë e marrëveshjes që do të ringrihet dhe do të vazhdojë të ngrihet kapacitetet konvencionale ushtarake të Iranit. Po kjo që thotë Olsi, nuk rrezikon Irani, atëre, nuk rrezikon Irani si skenar sirian. Nuk ka skenar sirian në Irak, në Iran. Që të ndërhyj vetëm pak. Unë tani çfarë kam dëgjuar nga analist iranian, është që kur Izraeli ka bërë sulmin që shkatroi
disa nga këto satelitët iranian, rusët në bazën e tyre në Latakia apo në Khajmin, ku kishin radarët e tyre, në momentet që Izraeli ka sulmuar, i kanë fikur radarët dhe nuk i kanë paralajmëruar iranianët. Këto janë prallat të këtyre iranianëve, të cilët të këtyre që ke lexuar ti, sepse kjo dhe tregon që këta njerëz që ke lexuar ti ta se kanë idenë se si funksionon kjo pa. Në momentin që Izraeli ka shkelur hapësirën ajrore të disa shteteve, pra ka shkelur hapësirën ajrore të Irakut, ka shkelur hapësirën ajrore të Sirisë, automatikisht ata nuk i kanë fikur radarët. Radarët kanë qenë ndezur dhe në momentin që e ka bërë këtë në qendrat e radarëve të Sirisë, në rast se janë fikur ato të Rusisë, Siria ka pasur qendrat e veta të radarëve dhe në qendrat e radarëve të Sirisë ka pasur këshilltarë ushtarak iranian, cilët ishin vendosur atje dhe monitoronin gjatë gjithë kohës radarët për këtë arsye. Pra çdo lloj tentative që Izraeli bënte, më njëherë Irani lajmëroi dhe më njëherë është lajmëruar. Pra nuk ka ndodhur kjo. Po ta them që ata që kanë shkruar një gjë të tillë janë thjesht shkrues politik të cilët nuk e kanë idenë se si funksionon nga ana ushtarake dhe nuk e kanë idenë se çdo të thotë të dërgosh një specialist ushtarak në një shtet tjetër. Për këtë arsye Irani dërgoi specialist ushtarak në Siri, nuk i dërgoi për t'i pasur atje për bukuri dhe për treguar që ne jemi këtu. I dërgoi edhe për interesin e vet. Pra kjo nuk ka ekzistuar në asnjë moment që thon ata. Dyta vinte, nuk ka skenar sirian, është e pa për arsye se kur themi skenar sirian, do kemi që parasysh